Përgjatë gardhit rrethues të Pallatit të Sportit Ramazan Njala, ka nisur të lulëzoj një treg ku shiten një mori artikuish, shumice e të cileve të përdorura. Aty mund të gjesh me çmime të levërdisshme, pajisje elektrike apo elektronike, e-guzhine, libra, ora, apo të tjera artikuj nga më të ndryshmit. Tregtarët ambulant që shesin këtu thonë se është vetëm skamja ajo e cila i detyron të punojnë me orare të zgjatura për një fitim që në të shumtën e rasteve nuk e kalon shifrën e 200 lekëve të rinj në ditë. Ky tregu i gjërave të përdorura elektronike, a nxjerr ndonjë fitim apo? Fitimi duket me sy. Tu vetëm sa dalim me rrimin. Kalojm kohën, çfarë bëjmë në shtëpi? Më mirë paktën nuk i bëjmë hije shtëpisë. Sa lek fitoni ditën kjo aktivitet? Ai fitojmë 2-3 lek, 5000 lek maksimumi. Është papunësia e lartë që detyron njerëzit të shesin lloj gjërat. Papunësia e papasuria, gjitha i kanë mrena gjitha është dementet. Do të thonë ekonomia pas vitit 2013 duke se ku është gëpos edhe më keq. Prej sa vitesh tregtoni këtu? Për një 7-8 vit. Më parë kishte më shumë punë? Shumë. Ja vlen të dilë ato. Tani vetëm sa humim kohën. A si lek? Ja vlen të shesësh? Do jam pa pension, pa punë. Tregtoni libra, a ecën tregtia librave? Me rase ecën, si bas sasaj, për shembull. Po shiten me 1500 lek. Ju mesatarisht sa lek fitoni në ditë nga ky aktivitet? Nga ky? Ka raste që i java si lek. Nuk fitojnë fare. As si lek fare s'fitojnë. Ka raste fitojnë 2000 lek, 5000 lek. Papunësia i detyron shumë njerëz të tregtojnë këtu lloj-lloj gjëra. Papunësia, s'ka. Këtu është aq më keq bovagi. S'kemi ku shkojmë, s'kemi ç'bëjmë. Në Shqipëri për fat të keq prodhohet pak, ndaj vetë tregtis ambulante, gjetja një vendi pune është ndërruar në një mirazh për shumicën e forcës së aftë për punë.